Apartamente në Tiranë, motor shtrencë në Francë, Louis Ely, kush janë kompanitë fantazm që ndërtojnë kulla. Gjatë mbrëmjes së shkuar, banorët e Big Brother VIP kanë diskutuar tema të ndryshme sociale, fenomene që prekin shoqërinë shqiptare. Këngëtari Louis Ely ka folur rreth jetesës në Shqipëri duke thënë se nuk funksionon asgjë, pasi çmimet duke nisur që nga produktet ushqimore deri tek apartamentet janë të frikshme. Ai ka bërë një krahasim duke thënë se një apartament tek zona e liçenit kushton 2 herë më shumë se një apartament në sianë e liste të Francës. Më teja e ngri pikpyetjet se kush i blen, po kush janë kompanitë fantazm që ngren kullat në mes të Tiranës, së shprehur ai ndër të tjera.